Pasur zgjati operacioni për t'ja shpëtuar jetën kryeministrit slovak Robert Fico. Megjithatë, gjendja e shefit të qeverisë që të mërkurën u qellua me disa plumba nga një 74 vjeçar raportohet të jetë ende kritike. Gjatë natës, mjekët kanë arritur të stabilizojnë gjendjen e pacientit dhe për momentin po vijojnë procedurat e mëtejme për përmirësimin e shëndetit të tij. Situata është vërtet e rëndë. Atentati ndaj Ficos ka trunditur qytetarët slovak. Edhe pse nuk jam për krahas i politikës së Ficos, kjo nuk është mënyra për të përballur me situatën aktuale. Është absolutisht e papranueshme të kundërshtohet në një mënyrë të tillë. Atentati në të pothuajse se u krye për motive politike, anëse ende nuk ka ndonjë qendrim zyrtar për këtë zhvillim të rënd. Po ashtu, identiteti i dorasit nuk u bë i ditur, anëse fytyra e tij duket qartë në disa video që shfaqen si gjatë sulmit, ashtu edhe më pas. Mediat slovake raportuan se atentatori është një shkrimtar dhe poet, emrin e të cilit si antare konfirmoi edhe shoqata e shkrimtarëve të këtij shteti. Fico ka qenë prekosh një figurë përqarëse në vend e më gjërë, por kthimi i tij në pushtet vitin e kaluar me një politikë proruse e anti-amerikane rriti shqetësimet e jo pak vendeve antare të Bashkimit Evropian.